Zbulohen detaje të reja tronditëse nga ngjarja dhe tragjedia e Korçës dhe sipas dëshmive të fëmijëve të 41 vjeçarit Naum Toshi, ky i fundit kishte debatuar vetëm pak para se të varte fëmijët të moshës 4 dhe 6 vjeç dhe më pas veten me bashkëshorten e tij Marsida Toshi me origjinë nga Fieri. Fëmijët thonë se gruaja prej disa javësh e kishte braktisur kryefamiliarin i ardhur rreth 2 muaj më parë nga Greqia ku punonte si emigrant. Fëmijët thonë se kanë dëgjuar sherr dhe ulërim rreth orës 2 pas mesnatë. Pas largimit të 26 vjeçares, nënës së dy fëmijëve, 41 vjeçari ka varur dy të miturit më pas dhe veten. Fëmijët thonë se çifti kishte debate të shpeshta pas kthimit nga Greqia për shkak edhe të diferencës së madhe në moshë, ndërkohë që Marsida Toshi prej të paktën 2 javësh ishte larguar nga banesa. Burime në policinë e Korçës thonë se 41 vjeçari Naum Toshi ka varur fëmijët dhe veten me tel bakri. Sipas policisë, djalin e madh gruaja e kishte nga njëra martese më parshme, ndërsa të voglin me 41 vjeçarin ende nuk dihet vendodhja e nënës së dy të miturve.